Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Artisti I njohur si Mato Lale nëpërmjet një postimi në rrjetet sociale ka njoftuar humbjen e të hëmës. Plot dhimbje dhe emocione I shprehet se do të donte ta kishte edhe një herë pranë për të qëndruar afër. Asnjë sprovë nuk është e barabartë me atë kur Zoti vendos me të marrë nënën. Tani se kam unë në shëntime që qante për çdo hidhërim timin dhe u gëzonte më shumë se unë për çdo gëzim timin. Jam bërë pishman që s'të kam dhe një herë afër meje t'i puthja këmbë dërsa të më shkoje, për t'ju kam bërë shumë gjëra dhe prej t'i jes kam bërë shumë të tjera. Shpresoj të kesh qenë krenare për mu, si që isha unë për ty. Të dua për gjithmonë dhe më falë për gjitha edhe një herë të fundit, ka shkruar ai.